por në fakt unë kisha dashur diçka ashtu të them. Nuk mendoj që neve është mirë të lokalizojmë rrezikun e Kosovës në qytetet e ndryshme të Serbisë. Neve mendojmë se Kosova është e rrezikuar nga Serbia dhe është e rrezikuar nga struktura shtetërore të Serbisë, ushtria e Serbisë, policia e Serbisë dhe shërbimet inteligjente e veçmarrë. Shërbimet sekrete si që janë atë dhe BIA, sepse të njëjtit në vazhdimësi organizojnë aktivitete të vonshme, se si është rasti sulmin 24 shtator. Ne jemi në vetë dhe kemi informacione se dy grupe të mëdha janë duke u trajnuar në dy baza të ndryshme në territorin e Republikës së Serbisë, dikon rreth 20 kilometra larg kufirit në Kosovë, dhe të njëjtit që besohet se mund të jenë në mes 150 deri në 250 persona të rritur të moshës së re për të përgatitur në mënyrë që të njëjtit të futen në brenda Kosovë për të organizuar aktivitete. Pra rreziku nuk ka kaluar. Pra zoti Elezi, rreziku nuk ka kaluar për më tepër. Serbia vazhdon të planifikojë sulme, po trajnon njerëz për të kryer sulme, po më thoni për ta kuptuar qartë? Po. Faktësisht, janë dykon rrath 150 deri 200 persona, të cilët janë duke u trajnuar në dy bazat të ndryshme, në afër kufirit me Kosovën, prafërsisht, dykon rrath 20 km nga kufiri i Kosovës me Serbinë,